Και τι κάνεις, την χέρι μ' άλλη θερούν είτε θα. Ρα. Κουμβεντή, θα το, ούνα παθάν. Η σωρία μου τσό εν προμήνυμη. Εδώ καν με παστήν του. Μας λούφτε καν όρ, καν λίπ κοτσί. Κάτι είπα σκάν, μου γκουζό με δε. Κοπτών, όμως καν γκουζού με βρόφ μου. Καν γκουζού με. Και τσάει ο μπριγότσι, καβρό ούνα παθάν τε σωβούκ, τσάει ο μπριγότσι, ka orda në kavro. Jo, i zburin, alla shetën, e veronitë. Të që vokë që akonën, që ajo brigat... Akon ajo brigata 16 dhe 17 ma që dhe në Kosovër. Ma që dhe në Kosovër. Këtu që dhamë ajo që shash lutën, këtë këtu akonën. Nini i lutën. A ditë që ka liftu këtu edhe Fadil Hoxha u konë që të te minjera që... Fadil Hoxha akonë 42. 42. 42 ka morë të madeni, unë pa thamë, për aje, shqetere, kurite, mille, kudiona, oma me zhikën, zhikë ka pasën, i matetër. Edhe i kurbalisa. I kurbalia se akonë. Gjeladin kurbalia. Qatë natë janë prishë. Gjeladin kurbalia. Gjeladin kurbalia. Gjeladin kurbalia. Qatë natë aprishë. Po, qatë natë. Të tratë janë prishë. Aprishë atë i gjeladin kurbalia. Po. Ska pajtu me asë me Fadilin, asë me Zika. Se Fadilin ka thonë Zika komandant, a aj ka lipën vërë se në konë komandant. Vardjeli, ota. Edhe... A e ka frun flamurin. Kosh? Kosh, Gjeladina? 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 Flamurin shqiptara? Flamurin shqiptara. E, te u dha jeme ku jem të banu aty e ja kena lën emin Gjeladin Kurbali. Tu e ka frun me kali ka orë. Kur ka në ardhën, e kanë të në flamurit, kanë qitë në tush, këtë ka të në i kanë dojnë, kërë që tri e të vidalën, flamurin në i frunën, në i frunën, dhe e ka qunë ma teqë, se së të votën. Ajo i vend një fëshim, pre asaj luftës rënitës, i terit ajo lufta e funit, një muj, dy muj e gjyllë, a shkonë nërmedhe, nuk ka pas luft, a shkonë në dëmë thonë, liri, plot që shqiptarët e kanë liru këtë re, dhe me thonë katona. Shqipnive, Shqipnive vërbërë. Në Shqipnive vërbërë, lë bo. E 30, e zove, e? Ama, 2 muje e gjimë. Po, po. Jo, ma shumë. Jo, të jo. Ja, ja. To e shumë, jedno shino vashë, jedno nashë. Që shumë, në fëqin shkit, kur janë kohë. Sa thë shenë? Jedno shino vashë, jedno nashë, o afrene. Po, a? Po. Granisën e kemi, një shine juja, një shine jona. Aaa, me shine të vidoj, kofinin. A më shime autobonin e kemi me atë vjetë në borë. Ma që vjetë e borë dhe... Ja, largësht, ja, largësht, largësht. Jo, ja, mo që gjithë të tuaj. Ja, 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 largë i kemi halo të ratonë kësë vetë. Qështu? Të ratonë ka me shku halo, kjo u njës. A gji, kjo u njës të e marja, kësë me thalla. Ja. Unë për thamë nëryshe. Hadë, hadë, kërë. Kërë, kërë, këtë kanon nuk ka shtet që e prije. Tamanin mend, me qenë vetë. Pse e kemi rokë një shtet fort, jo Amerikanë po edhe Evropë. Edhe këta moshë, popullata shqiptare nuk ka në gjallë një kush me e prije. E shalla ma, jo, kërë? Kërë? Shqyë që e keni prit edhe jo? Ja, dolja. Që e keni he? Po. Zonë i trit. Amen. Amen i shala, edhe ju i shala, i këtëri. Kështë të këta, të mashtë men. I jëri. Unë për thamë këta. Trit. Kosh, që në prishë. Kosh, ta trit. Me për trit jemë zëshu. Se na kemi hu. A ti që kemi hu? Gjithmonë me kratë lishtë. Ku ka shku e kanë mujtë ata. Gjermonit dyre e kanë mujtë e rëpërë, Rusi, Rusi e kanë mujtë. Be, në luft kemi fitu, në paqë kemi hupë. Qa e ma e kjeqe? Po, po dhe? Kër i mi hu stavëllinave folën e kanë morën, së më tërën i dajme kena morën. Se kemi posë, jo, dajni gjithmonë. Kërbali, lërë që thonë kanuni,
Unë pa thamë kongresi Berlinit. Neve në Kashkir, pse kam borën afqi rushin e të kohë. Po. E ka shkjerën, atë englesken, edhe englesken morë, kanë pajtua. Po, kanë pajtua, edhe englesken. Edhe Amerikan. Po, qështu. Vesh një fjallë për të asine. Neve në kanë përfarsu sukur e gërësin në dëmalë që kanë në tash, në qështu jemi përfarsu në botën. Jena kon prezentu më qashtu si popull e egrë. Ne, që qashtu e kanë ka shkel neve. Në kanë kujtë edhe me bishtë. Po, kemi. Qashtu. Qajnë ka shkel gjithë mu neve. E, tonë atë Londoni në ka shkel. Mas kërë në gëritë. Po, në kanë posë e ku shkel. 13 në ka shkel Londoni. Vonë, allë, që vonë. Ja. Mirë, vura, faleminerës shumë. Juve, ju përshëndet shumë. Faleminderit shumë. Edhe ju uroj shnet. Je mendoni me zbuluë ata që kanë zonë inshallah të shpërbim me të mira. Me që kanë zbuluë, por më ka të më dosh me më treguë. Më dosh me më shumë të kam qesë. Unë me emër të Allahit, me emër të Allahit një pllak, nëse më lejoni ju lojani, një pllak për kujtimore këtu. Pllak mermerit, shkru me emna. Këtu, me emër të lojt, kom që... Këtë kemi gjallë, me e nuaj. Po, me e nuaj aty. E, tani atje në Karadak, të shkolla vjetër, ti për majhë e me në Mëqibabës. Aty me 29-ën qërëshorë, ma dhe të bim i krejt njerëzve të Karadakut, se bëhë temeli kullës Karadakit. Edhe lojani bënë pjesën që atise. Se dhe kjo është pjesë i grykës Karadakut, edhe aty ka mundësi me tregu dikush diçka që din ma shumë, ledhen, edhe plaka për kujtëmore me emna ka më shkru kejt, edhe temeli i një kullës. E kemi menu më konë dikun një 12 me 12, dykat që me shkue njerëzit aty më përull për asaj, me kalu kohën, më po që dikush ka kontribu për që ditë, se të ke fundit, është lufta e fundit që i dha fund. Po, kësaj luftës fundit i kanë parapri edhe lufta tjera. Ma para. Ma për para, që se kanë lanën qashtjen shqiptare kur më konë harrejt, edhe asniherë për kundër kejt asajna që ka mënu, shkave me banë, nuk ka mujtë me qitë fare. Qëllimë. Po, edhe me hjek një krejës shqiptarit ato mendime që duhet pa tjetër, më konë në vene i jo një lirë. Edhe to kanë jo të hujen, nëse kemi lypë kur të hujen, veç ka është e jonja. Këtash, një pjesë asajna ka është e jonja u legalizue. Po dijet, mo shtetë. Po pjesa tjetër me emër të Allahit, vjen kjo minën e që tash, ka shina që thati, po, pa të në tonë, ma të në tonë shina, po, honën, po, ma të në në shina, po, po, edhe kismet Allah. Po, edhe tash e mërë me emër të Allah në pasaportën, kime vorën të kuqe me të lamur këtorin. Po, po, do të bëhën. Po, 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 be. Me emër të Allah, unë e këtu në kumanu ke bipja qëtë, po këtu në kumanu ve guditi, sa kushtonë, edhe këtu mja nuaj. A, se no, bile, bile. A? Unë e veç i bi fol. Një unë e po të një problem, ajo është shemëll që është i uja. Po është interesant dhe kësë bebimo, ja që të mbemnin. Mbemnin edhe haqijës, mbemën me mbemnin, shemëll, këtë zbulim, këtë në vërreza, e në mund shemëll, këta njerës, e në fund shemëll, më cekë, këtë pa ka më shkruve. Unë e aqë zë bebeja shkruve, edhe datë lindjen, ndohë, po, haqija ndohët, haqijës ndohët më jamur, unë edhe pse kom në kamerë, ndohët e gjashtë në vërinë, ndohët e gjashtë në vërinë, haqija e më, ndohët e 30 i bërë, ndohët e 53, njaj, ndohët e gjashtë, Avdili serën. I kuri është i lindën këtë? 26, në? Ja. 25, në? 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 25, në?
Unë këtu një orën që zem, se kam qipin e fort, edhe këto këtë komplet ndalin ka merë një që për me këmë ka merë, edhe i kam dëshmit gjalla, po kjo historia flet këtë njarje, po ndrysh është kur bisedon me njerin që i ka prek me dorët vetë. Po. Jo, do më dorë këtu. Kemi na edhe Ramiz Abdylin ku shkoi bash histori qartë, doktor histori. Po, ai ka material aty. Jo, ai ka material. Është në mosh kështu. Ramiz i kemi ku shkoi 2-3 vjet më ri. Po, 44 më. Ramiz, doktor, doktori histori. Po, më ketë varet falë mia, thon. Ja historinë e ka ai. Cilën dhej ka doktorua? Ko material ai përket ma ko ma ka material. Kënë për lajarin dhe? Po, dukë tre lajarin dhe një. Këtë rrefin e që dhe ka morë pikun. Mordeset, dishka material që i ka nevoj edhe për ati mundur. Po, pa tjetër, pa tjetër. Unë e marrëm që tash me qatë grupin organizatet që i kemi naj e studiojnat. Edhe ju kini mundësime po se kë informacion ka medaler. Për të dhimin ka me dalë edhe në televizion, në RTK, në rrok në shka satelita dhe shka. Del, në RTK kemi me qitën, kur ka më majtën. Shire, e më smukon RTK janë a shka me bërë. Ramiz Abdylin, para një vete e ka morën lotë luftën e rajoni që që është bërë. Ramiz Abdylin, historia. Dhe me konën, më një orë, edhe ka morës një makë. Ne kemi shkruhe të gjithë luftën, kur ashtë luftën këtë qatë. Edhe të lagu, edhe të vramë, edhe që shkanë bëhat luftën. Këtë e ka Ramizit shkruhe, për liber bërë. Po, a vërë... Në lajonit e ka shkruhe së ti më të mërë, para ne. E më përmysha, une me kismet Allah, me atajve të jemë në telefon, edhe me ndalë në ingilan më taku e na kështu me adhani drek, edhe me full ma gjanë. Po pa tjetër, a i me sëj që vjenë. A, po ka shumë mirë, a më ndinë dikush në numër ti në helbet? Telefoni. Ramizi në numër, Ramizi së në gjonë, Ramizi janë shkupë, momentalisht, gjallin e konë Prishtinë. Gjallin e konë Prishtinë e konë.